Si i fortë, më ka marrë telefon kur ka dal nga burgu, amon ma bli telefon, er motër qimi, telefon s'kishte. O ropqim, ti nuk je i aftë me blej telefon. A kupto qa djalë ropqim jeti, unë jam i aftë, tani si që jam këtu si kozak, i gjej 1 milion euro borxh, po të qifsha motrën, pse mi japin se e din kush jam. A kupton, nuk jam pidh mo, ti nuk ke kredit me marr 5000 euro borxh, nuk ti jep njeri. Se je pidh motre, ti ngele në burg për 5000 euro. Isha motre, nuk të erdhi i shok i mik me t'i dhënë lekat. Pse nuk t'i dha i shok i mik? Sepse ti je pidh motre, je djali pa bes, je djalë pa karakter, je djalë pa fytyrë, je djalë motërqim, a kupton, nuk ke sedër. Nuk bë burri ashtu siç bën ti. Nuk sha burri fëmi, nuk prek burri femra me prek Suada Muçën. Mu nuk më ha kari për Suada Muçën. Unë aktin që ke bë ti, e dënoj këtë gjest që ke bë ti, gjest se Suada, s'po them unë që Suada është në një ëngjëll, a kupton? Po ti je pidh motre me atë gjest që ke bë, ke rraf dhe respekte o plak. Edhe kanë dalë njerëzit tu, Fajri, fajri, po çka ka bë Fajri, Fajri?